Çdo shenjë zodiakut ka ato momente të vogla por magjike që e mbushin me gëzim dhe kur askush nuk po e sheh. Dashi gëzohet kur arrin diçka vetëm për vete, një fitore në lojë ose një sukses i vogël që e bën të buzëqesh. Demi ndihet i lumtur kur është vetëm në shtëpi dhe shijon ato gjëra që i pëlqejnë pa detyrime dhe pa askënd rrotull. Binjakët buzëqeshin fshehurëzi duke kënduar me zë të ulët një këngë të re që sapo zbuluan. Gaforja rikthen kujtime të bukura duke parë foto, filma dhe këngë të vjetra që i ngrohin zemrën. Luani e shijon jetën me një gotë verë ose një ëmbëlsirë të vogël, vetëm për vete. Virgjëresha gëzohet kur përfundon diçka që e kishte lënë gjysmë të bërë, duke e larguar ngarkesën nga mendja. Peshorja ndihet e lumtur kur lidhet sërish me miq të vjetër ose të dashur që i ka humbur kontaktin. Akrepi gëzohet kur ndan ose di një sekret që askush tjetër nuk e di, duke u ndjerë i veçantë. Shigjetari ka gëzim kur bën diçka të rrallë që pak veta e kanë provuar. Britjapi feston në heshtje kur planet e tij edhe më të thjeshta të realizohen sakt. Ujori ngazëllehet kur zbulon diçka të çuditshme, duke pritur momentin për ta ndarë me të tjerët. Peshqit ndihen të plotësuar kur përfundon një detyrë, sado e vogël, duke arritur kulmin e kënaqësisë. Edhe në heshtje, këto momente të vogla e mbushin çdo shenjë me lumturi dhe kënaqësi personale, duke bërë që buzëqeshja të shfaqet edhe pas një publik. Ju lutem klikoni tek butoni subscribe për të marrë të rejat më të fundit nga showbizi shqiptar.